Unë jam Casey Duda, jam 15 vjeç dhe studioj në shkollën Drejt Apelinku. Sponderin e kam parë si një projekt jashtëzakonisht shumë të rëndësishëm, sidomos për kohët ku jetojmë, i cili është injektojmë tek të rinjt mendimin kritik. Unë mendimin kritik e shoh si fuqizim të individit. Dhe pasi ne të kemi injektuar, pra të kemi përmbushur këtë projekt, të kemi injektuar mendimin kritik tek të rinjt, do kemi një shoqëri të emancipuar që nuk manipulohet, me një identitet, me një pjekuri. Pjesat më interesante ishin debatet ku kishim në grup. Dhe ishte edhe pjesa e plagjaturës, të cilën nuk është se kisha lëbuar shumë dhe e mësova. Pra, mund të them që kam marrë një eksperiencë shumë të vlefshme. Organizuam shumë lëra në grup, siç ishte mafia, ku mua akuzuan për pjesën e qetësisë. Dhe unë ju ktheva dhe i thash që qetësia është pjesë e karakterit tim, por do ndodhte ndryshe nëse do isha e frustruar. Doja sugjeroja çdo të riu që thash për të përmbushur një projekt i cili do jetë shumë i rëndësishëm si fuqizimi i individit. Mendoj se ky projekt do mblej shumë në eksperiencën time e jashtëzakonisht. Ndrejme të bëjmë një artiste e madhe.